Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Përshëndetje, me kam po flasim, mirë më Me nxese. hidajete, mirë më nxese dhe ti, me hidajete. Hidajete, qysh je hidajete, qysh je që sot, a ke pushu, a ke flajta? I valaje, mos me rajt heq. Pse? Për shkak që jam ka ndodhë një tragedi me qanë të ndacak në Prishtin të rruga bi. Të ka ndodhë një tragedi me qanë të ndacak? Po, pas qanë më kam vërsull. Tu kam vërsull qanë, a ke shku me marë rajtëm? Që shje faktikisht se arrua me t'pyta, përshë a je mirë? Në gjendje në më t'jenolle nuk jem shumë mirë, po ka dorë zoti që nuk unë kam kafshu. Kështë që e poshtë që e kini emisionin live dhe do është t'amjë t'irë se një kalëzu që am ka bo policia dje, edhe që shumë kanë këndër përgjish komuna. A ke shku me bisedu, e ke i lajmru rastën, a? Po, e ke lajmru? Po, e kam t'irë. Qatë ka thonë policia, qatë ka thonë policia? Se një por që policia më ka thonë është që ka me orë një ekip, mas 30 minut ose mo nuk më isha me nejnë qatë vene, kom thirë prap më ka bo, më fali është rasti komunës, kërë kom thirë komunën, më ka bo jo jetu avdresu në vend të gabun. Dhe më thonë policia që ka thonë është, nuk është probleme jone, a? është problem për komunën. Po. Edhe komuna mandit ka thonë jo nuk është probleme jone, a? Po. E dhe është me shkute një eksenën. Që është për mjështë qenë, jesë di që kam shtilë, vishë më nga më të rajtë se jënë kam gjendje emocionale të e përkeqë dhe prapë... Je traumatizu, a? Po, edhe prapë jënë gjendje emocionale të e përkeqë për që ata do është me ju telefonu edhe në është pe juve kanë me dëzhu edhe mediat. Më falë, kanë me dëzhu edhe këtu policia Kosovës edhe komuna që me bodi qka, se mu 5 qenë nda të akti për të nëlaj. Ku ka ndodhë kjo rast? Të rruga bejt të rrithi mu haram fejzës në zebra dhe mu nuk isha asë ka shkëj për pak më ka shkele dhe kjere. Kështë që është tragedia me amodhë që më ka ndodhë për që ata odoshta dhe... Të falim dirit shumë që na ke telefonu dhe përbësej që ke telefonat nuk kam e shku hëq. Ti vetë se edhe prejzoni për duke që je traumatizu me pak, po vjen shumë ketë që nuk e marë ende një përgjigje qoftë nga policia, qoftë nga komuna. Ku po më ndonë më adresu në dështë atash? Vëllohi, ma shpori thashtë adresu në në për media, se di që media u jotu të në tepër shumë. E di që tani kërë qëkej tani në komunë të Prishtinës, jem të menu me shku në komunë të Prishtinës edhe pëse njëra që ata më kanë thonë që jetu adresu në gabumën, kështë që ma asë nuk po di ku me gjithë një rrugdolje për këtë varë probleme. A po e të mundësi qoftë me bisedu pak me ta ose ditë qka apo jo? Jo, veç më kanë bo jetu adresu në gabumën, është me thirë dikën, ta shukja më nështë ashtë lutë në një numër telefonus, më kanë bo që nuk kanë numër telefonus. Edhe të kanë lonë, a? Edhe më kanë lonë onësh, kështë që pëmënej që nuk është rast që dohet më ulonë onësh. Jo, edhe të për të falenderoj shumë që na ke telefonu edhe nuk e ke lonë asë gjo në këtë punë, se qështu të ilonë asë gjo, tani po kemi edhe raste kur të bistikfarë, tani po do të mushtri edhe në për spitalë edhe krejtë, që që mos të alojmë asë këtë probleme na ikë drite ma e keqja, që qërë pas ke pështu, po theme, pas ke pështu që qërë. E di se të mbetet gjithmona dhe trauma, po të falenderoj shumë hidajete, po shpresoj që kanë me marë seriosisht edhe rastin, edhe shumë mirë që e ke ngritë zonin, edhe që shë tha dhe vetë mediat janë ndoshta rruga me e mirë, ku munden edhe me po edhe me marë seriosisht. Falenderit shumë, gjithë të mirë edhe i shala të kalonë sa ma shpejt hidajete. Falenderit shumë, jullë. Gjithë të mirë. Kemi edhe kësi rasta, ku nuk e dim as ku mu adresu. Okej, hajde shkojmë pak me këshyrë se saj përket ndryshimeve, cilat janë disa të dhëna saj përket ndryshimet nga shkenca, nga studimet. Ndryshime dhe motivimi personal si pas psikologjisë janë një nga faktorët kryesorë që është një individ për me bo ndryshime, është një ndjenjë brendshme e pak natësisë. Pra, faktori kryesorë që na bën me ndryshu, si pas psikologjisë, është që na jena faktikisht në pak kënaqur me veten. Teoria ndryshimit të sjelljes, shkencëtarët sugjerojnë që ndryshimi fiton
angazhim të vazhdueshëm edhe zakonisht kalon në për disa faza. Pra, kur dëshirojmë me ndryshu, kalojmë disa faza nga mendimi për ndryshim deri te vendosja edhe krejt në fund me veç me ndryshu, a veç me zbatu. Kjo përputhet me teorinë Prochaska dhe Di Clemente për ndryshimin e sjelljes. Ndryshimet e vogla edhe ndikimi tyre. Shpesh thonë që edhe ndryshimet vogla bëjnë një ndikim të madh ndoshta sa do të që të vogla që na duhen. E studimet tregojnë që edhe ndryshimet më të vogla, si ndryshimi i një zakoni të përditshëm, do të thonë ndryshimet më të vogla mundet me arë në qofë se asnjëherë nuk kemi qua dhe nuk e kemi pi asnjë gotë ujë, ndoshta një ndryshim për juve që me njës dite mundet me qenë që sa po të zgjoheni me pi qoftë me marrë se me konsumu një luk mjaltë dhe me pi një got ujshë që këmë mund tjetë një start i mirë në qoftë se doni me ndryshu diçka, qoftë diçka të vogël, po që gjatë ditës po besoj që kam ju bo me undi super mirë dhe krenuar me vetën që keni fillu ditën duke ndryshu diçka të këvetja ju qoftë edhe diçka të vogël qysh është edhe pirja një shishe ose një gote me ujtë sa po të zgjoheni një mëngjes. Një diçka tjetër që na bën me ndryshu është edhe frika se mos po dështojmë. Shumë njerëz e shmangin ndryshimin nga frika që po dështojnë. Psikologët sugjerojnë se frika është një nga arsyet kryesore që pengon njerëzit me ndërmarr hapa të tillë. Pra, kam frikë që ndoshta mundet me përfundu më keq edhe në atë zonën e reatisa, nuk pa ndryshu kur gjë po themi. Ndryshime sociale edhe ndikime në lumëtërim personale. Si pas një studimi nga Harvard, marrëdhënie shoqërore ka një ndikim të madhë në lumëtërim edhe mirëqenjen tonë. Që që ku ka mirë me pytë edhe dëgjusit tash që na telefonojnë që a jënë të lumëtër kur dalin me shoqërinë, nëse a jënë të lumëtër nga rrethi, nga ambienti që i rrethana, nga njerë që i rrethojnë, sepse edhe njerë që rrethojnë faktikisht kanë një ndikim shumë të madhë në mirëqenjen tona dhe në shëndetin tonë mendorë. Ata janë ata që faktikisht na lumëtërojnë edhe anasjeltësa që na bëjnë të ndihemi më keq, që që duhet me izgjedhë. Si pas psikologjisë, duhet me izgjedhë edhe njerëz me cilët kemi vendos me kalu kohën, sepse si pas psikologjisë, që nga ata qelësi që na me ndryshu apo joa, që na bojnë njerëz më të mirë ose më të këqenjë. Psikologjia sugjeron disa arsye pse ne dëshirojmë me ndryshu të kaluarën, apo të keshim mundësi, pse jo, edhe pse e dinë që kjo është e pamundër, e disa pika, disa arsye kyqe, pse ne dëshirojmë me ndryshu, diçka që ndoshta nuk kemi edhe fort mundësia, është që pikës pari jemi të penduara dhe mësimet nga e kaluara. Pendimi është një ndjenjë fort që shpesh na bën të dëshirojmë të regulojmë diçka që nuk ka shkuar mirë. Si pas studimeve, pendimi në ndimon të reflektojmë dhe të mësojmë nga gabimet, por gjithashtu na bëjmë të ndjenjë nevojen për me u përmirësua, për me u riparu. Edhe kjo riparim nuk është i mundër.